Çfarë rëndësie ka revista shkencore Zani Naltë, për cilin po organizohet edhe ky aktivitet sot? Zani Naltë është revista e parë zyrtare e Komunitetit Musliman të Shqipërisë. Ajo ka një rëndësi shumë të veçantë për vetë fakti që ka shërbyer me vite me radhë si një tribunë ku janë paraqitur mendimi islam. Intelektualet muslimanë të asaj kohe kanë paraqitur edhe receta ndaj problemeve sociale. Ne jemi shumë të lumtur që arritëm të ribotonim vëdhimin e plot të Zanit të Naltë. Është një mundësi e shkëlqyer që ofron gjithë studiosëve, dashamirësve të kulturës islame për të studiuar më tepër edhe për të kuptuar identitetin ton islam. Është një dëshmi e qartë që tregon qartësi se shqiptarët e kanë kuptuar ashtu siç duhet islamin dhe e kanë jetuar dhe kanë arritur ta paraqesin në tribuna të ndryshme intelektuale. Unë shpresoj që revista Zani Naltë të vazhdoj në misionin e saj fillestar që ka pas dhe të shërbej gjithë shoqërisë shqiptare në promovimin e vlerave të islamit, në promovimin e vlerave universale, që të jetë një shembull që do ndiqet nga brezat që do vinë. Faleminderit. Në fakt, në Shkodrën e vitit 1913 do të niste botimi i hyllit të dritës, i cila në program do të kishte fen, adhen, familjen dhe dijen. 10 vjet më vonë, po në këtë qytet, të cilin edhe sot e kësaj dite konsiderojnë nga më europianët të Shqipërisë, do të botohej Zani Naltë, 2 revista me drejtime të ndryshme fetare, por gati me program të njëjtë: feja, adheu, familja, dija. Në pikën 5 të programit të Zani Naltë shkruhet: revista sipas statutit do të plotësoj vllaznimin midis të gjithë elementeve në Shqipëri e të ndihmojë për forcimin e themeleve të një politike të shëndosh kombëtare. Mjafton veç kjo pikë për të dokumentuar mendimin elitar musliman mbi tolerancën fetare, aq të domosdoshme për të theksuar në ditët e sotme. Për këtë arsye, nuk të gëzon vetëm fakti që po sillet në vëmendje sot, por kujtohet një revistë me vlera të qëndësishme njerëzore, me pasuri studimesh filozofike, sociologjike, historike. Por gjithashtu është me rëndësi fakti që po rimerret dhe po vazhdohet sot një program idealist i lënë përgjysëm gati 7 dekada më parë, ka më se 2 vjet në fakt, që revista Zani Naltë, ashtu si motra e saj hylli i dritës, ka nisur sërish të botohet si për të dëshmuar pas çdo tronditje e humbja orientimi një shoqëri që ka nevojë të mbështetet në përvojën e traditën më të mirë të vet. Dhe në këtë kontekst, natyrshëm më vjen t'i vë bashkë këto 2 monumente kulture të vyera të mendimit elitar shqiptar për të kuptuar se në Shqipëri nuk jemi kujtuar sot për të folë për tolerancë. Sot, kur perëndimi përballet me krizën e lindjes. Sot, kur kjo temë është bërë në fakt kryefjala e debatit të historianëve, sociologëve, filozofëve, politikanëve të kohës. Por është e rëndësishme që po sot ne vazhdojmë të flasim për tolerancën fetare dhe kemi pasur jo vetëm të provuar në komunitetet tona, në shembujete nga më të ndryshmet, por edhe të përpunuar e të shprehur qartazi në mendimin më të përparuar të elitave të gati një shekulli më parë. Kjo është në fakt vlerë jo e pakt, të cilën jo vetëm duhet dim ta ruajmë, por ta forcojmë dhe ta përcjellim. Është vlerë për komunitetin, por vlerë edhe për kulturën shqipe, vlerë për gjithë kombin, vlerë për studiuesit, vlerë për ardhmërinë. Ndjehem e nderuar të jem e pranishme në promovimin e risjelljen në vëmendjen e publikut të një prej themeleve të mendimit shqiptar. Zani Naltë lindi një shekull më parë, lindi në fillim të shtetit shqiptar dhe sot rikthehet në një formë të plot, një formë cilësore jo vetëm si përmbajtje, po cilësore edhe si paraqitje, cilësore edhe si objekt kulturor, dhe unë dua sinqerisht të falenderoj komunitetin musliman dhe dua të falenderoj në mënyrë të veçantë më lejoni këtë falënderim personal për Genti Krujen, që i vë kaq pasion e dashuri dhe s'mund të jetë ndryshe nga një shkodran. Në fakt, vërtet është një formë monumentale për të treguar edhe njerë se veprat e mira nuk vdesin, sepse ato flasin me zat nalt. Faleminderit.
Faleminderit zonja Kumbaro edhe për mbështetjen e vazhdueshme të nismave të tilla të komunitetit musliman të Shqipërisë. Dhe tani fjalën e jap kryetarit të Bashkisë Islame të Kosovës, Naim Efendi Tërnava. Rahim, me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Nderuar kryetari i Komunitetit Musliman të Shqipërisë, zotëri Skënder Bruçaj, nderuara ministre zonja Mirela Kumbaro, nderuar reis i Bashkisë Islame të Maqedonisë, zoti Sulejman Rexhepi, nderuar kryegjish Haxhi Edmond Ibrahimaj, përfaqësues i Kishës Ortodokse, nderuar rektor Gjana, të nderuar dashamirë të fjalës së shkruar, të nderuar pranishëm, vëllezër e motra. Kam nderin e veçantë që në emër të Bashkisë Islame të Kosovës, institucioneve të saj dhe në emrin tim të përshëndes këtë konferencë kushtuar revistës Zani Naltë, e cila tani si e ribotuar komplet i ofrohet lexuesve tanë në të gjitha shtresave, e para së gjitha studiuesve të disiplinave fetare, atyre kulturore, sociale, historike e tjerë. Pastaj studentëve, pedagogëve e të gjithë të interesuarve si një thesar i çmuar nga tradita jone e begatshme. Ky thesar u krijua që në fillet e themelimit të komunitetit musliman shqiptar e rrjedhimisht edhe shtetit shqiptar, nga elita intelektuale, fetare, kulturore e kohës, e cila e pati ideuar, realizuar e kultivuar, që në fillim duhet vënë pa se themelimi i revistës Zani Naltë ishte një ndër vendimet më madhore të Parisë muslimane. Vendim ky që në atë kohë ishte marrë nga Kongresi Musliman Shqiptar, i cili përveç kësaj nxorri edhe vendime të tjera që u bën themel i fortë dhe i qëndrueshëm në zhvillimin e jetës fetare, arsimore e kulturore të vendit. Aso kohë vetnisma për botimin e një reviste të formatit të Zanit të Naltë, përveç se kishte një rëndësi të veçantë historike, s'ka dyshim se ishte edhe një hap i guximshëm që tregonte qartë pjekurinë, vizionin, përgatitjen profesionale, e mbi të gjitha përgjegjësinë e elitës fetare islame të kohës për të krijuar institucione që kryen misionin e tyre para Zotit, vendit e popullit. Revista Zani Naltë shënon hapin e parë në fushën e shtypit islam në gjuhën shqipe dhe si e tillë paraqet themelin, bazën e revistave islame në gjuhën shqipe. Kjo revistë për një dekadë e gjysmë që bërë tribun e mendimit të elitës islame e shqiptare. Ulemaja shqiptare me kompetencë trajtonte e kultivonte tema profesionale nga disiplina kombëtare, fetare, sociale, kulturore. Këtu gjejmë urtësinë dhe begatitë e disiplinave kuranore nga pendat të shquar e madje të ndritura siç ishte Haxhive libra me bashkohanikët e tij. Gjejmë po ashtu edhe trajtesa historike e kulturore të shkoqitura me shumë elokuencë nga e kaluara e popullit tonë. Palen anash edhe trajtesa që kanë të bëjnë me humanën, kultivimin e tolerancës dhe mirëkuptimin, vlera sublime të popullit tonë. E konceptuar si revistë fetare islame, ajo këtë mision madhor e kreu me sukses. Mirë po nuk ngeli në kuadër të një reviste thjesht fetare, por shumë shpejt u shndrua në një tribun të mendimit fetar, filozofik, kulturor e atletar. Dhe kështu, rreth vetes mblodhi penat më të njohura të kohës. E tillë që revista Zani Naltë, që gjatë veprimtarisë së saj të suksesshme, jo vetëm që u bë pjesë e historisë së ndritshme të komunitetit musliman shqiptar, por u shndrua në vlerë meritore, kombëtare e fetare. Revista Zani Naltë është një thesar i çmueshëm, ku në mënyrë më të mirë është kultivuar binomi fe dhe, apo thënë ndryshe revista ishte një tribun që kultivoi me përkushtim e devocion fetaren dhe atletaren. Sot në këtë konferencë kujtojmë të gjithë ata që ndihmuan në ngritjen e revistës Zani Naltë, e para së gjithash drejtuesit e saj, Ismail Maçi, Shoqëri Miftiu, Isa Domni, Haki Sharofi e tjerë. Revista ishte një mision që e ndërmarrën në kohë e ditë të vështira, por që me përkushtim, vendosmëri e sakrificë e realizuan me sukses. Kontributi i tyre është i prekshëm, real dhe me vlerë shumë dimensionale, gjë që na bën të ndihemi krenar, me atë brez atletarësh dhe në të njëjtën kohë na bën përgjegjës të vazhdojmë rrugën, mësimet dhe porositë e tyra të urta e fisnike.
Veçanse për vlerat dhe rëndësinë e rrethinës Zani Naltë do të referojnë studiuesit kompetent të fushave të ndryshme. Nuk e shoh të udhës të zgjas me shumë fjalimin tim, por para se ta përfundoj me lejoni që më këtë rast të vënë pa faktin që tani ribotimi komplet i revistës Zani Naltë merr peshë rëndësi edhe më të madhe, nga se është realizuar si projekt i përbashkët i 3 komuniteteve islame shqiptare. Dhe tani kjo revistë si e këtillë do të shpërndahet në të gjitha trojet tona, projekt të cilin patëm mirësinë të madhit Zot që të realizojmë bashkërisht. Përgëzoj të gjitha ata që punuan e ndihmuan në realizimin e këtij projekti madhor për kulturën dhe trashëgimin tonë dhe shpreh mbështetjen dhe për krajën time dhe të Bashkisë Islame të Kosovës që projektet si ky të kemi edhe në të ardhmen. Këtë mbase e kemi detyrën ndaj të parëve tanë dhe përgjegjësinë ndaj brezave që do të vinë. Njohja, respektimi dhe studimi në mënyrë meritore dhe objektive i trashëgimisë tonë është obligimi ynë, sepse vetëm duke njohur të kaluarën mund të ndërtojmë të ardhmen dhe perspektiven. Lut Allahin e Madhërisht që për këto vepra të mira të bëhemi sa më shpesh. Ju falenderoj. Ju falenderoj nduar mufti. E tani fjalën e jap kryetarit të Bashkisë Islame të Maqedonisë, Haxhi Sulejman Efendi Rexhepi. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, mëshirbërësit, mëshiruesit të përgjithshëm. I nderuar i kryetar i komunitetit shqiptar musliman, zotri Skender Bruçaj, e nderuara Ministreshe Kulturës pranë qeverisë shqiptare, i nderuari Mufti i Republikës Kosovës, i nderuari Haxhi Dede Edman Brahimaj dhe i respektuari përfaqësues i Kishës Ortodokse Shqiptare. Të nderuar vëllezër dhe motra, më lejoni që të gjithë juve ju përshëndes me përshëndetjen e përkryer islame, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Që do në të thotë shpëtimi, paqja, begatit e Allahut qofshin me ju. Përshëndetje kjo njëherit demonstron paqen dhe sigurinë absolut. Kam kënaqësi të veçantë që në emrin e Bashkisë Islame të Republikës Maqedonisë, në emrin e organeve dhe institucioneve të saja, këtij auditoriumi t'i drejtohem me disa fjalë. Fjala ime do t'jetë fjalë rasti për këte që jemi të tubuar këto. A njëherit përshëndes edhe mas mediumet që na përsellin këtu së bashku me ne. Jemi mbledhur sot që përmes një konference shkencore në fakt të promovojmë një vepër gjigante, shumë të rëndësishme, një kapital shpirtëror të përfshirë një komplet me emrin Zani Naltë, i cili startoi në vitin 1923 dhe u përfundua me vitin 1939. Ata të cilët tashmë e kanë pasur në përduar dhe kanë shfletuar këte kolonë, me të drejtë vlerësojnë se tani para vetes kemi një hartë arkeologjike të fjalës së shkruar. Dhe se tani ngel puna e lëvrimit, e studimit dhe nxjerrjes në sipërfaqe, jo vetëm teksturën e një kohe, por edhe tër atë mendim teologjik të parëve tanë, të cilët në periudhën pos pavarësisë së shtetit shqiptar, u përkushtuan që fenë islame ta interpretojnë dhe ta kultivojnë
edhe në gjuhën tonë të bukur në gjuhën shqipe, e cila njëherit llogaritet gjuhë e Zotit. Së këndemi po ashtu këte kolon si një segment të publicistikës shqiptare, unë e konsideroj edhe si një jehon të fuqishme që ngacmon koshiencën tonë në kryerjen e misionit teologjik, duke mos devijuar asnjë milimetër nga vlerat shpirtërore që mbështeten në traditën tonë dhe në kalitjen autoktone të këtyre vlerave. Thonë që fjalët e shkruara paraqesin gjurmën e shpirtit. Fjala e shkruar është profili i një kohe e cila rrisillet në kujtesë sa herë që ta lexosh atë fjalë të shkruar, përmbledhja e fjalëve të shkruara në për të gjitha ato numra të organit të komunitetit musliman shqiptar, Zani të lartë, në fakt shpreh për kushtimin ton për t'u dhënë vlerave nacionale dimensione institucionale. Sot ne para vetes kemi një arkiv shpirtëror me peshën e një institucioni nacional. Para vetes kemi një epokë e cila mban vulën e të parëve tanë, vulën e pishtarëve të islamit autokton. Kemi epokën për plot ngjarje, përpjekje, sakrifica e kontribute, për të cilat ia vlen të organizojmë debate, konferenca e takime me qëllim të ndryshimit të kësaj epoke, si dhe të personaliteteve që e bën atë epokë. Kjo konferencë shkencore ka pikrisht këta synim të shpalos kohën kur ndodhi Zani i Naltë dhe të ndriçoj mendimtar shqiptar si dhe pikpamjet e tyre teologjike mbi çështje të ndryshme që i përkasin besimit ton islam. Tua që me gjithë shpirt t'i përshëndes organizatorët e kësaj konference shkencore që na nderon por padyshim një falënderim të veçantë e shumë të përzemërt edhe të gjithë atyre që fillimisht e nisën këtë ide. Dhe pastaj arkiv më arkiv, bibliotek më bibliotek, shqip më shqip, rendën duke të buar ekzemplar e zërit të lartë. I skenuan, i sistemuan dhe i bën komplet, të cilat pastaj do të gjenerojnë konferenca e debate të ndryshme. Dritë u pas shpirti të gjithë atyre që na lanë këtë trashëgimi shpirtërore. Allahu i shpërbleft me të mirat e tia, që nuk mungojnë asnjëherë në thesarin e tij të pashtershëm. Zoti e bekoft këtë konferencë shkencore dhe të gjithë pjesëmarrësit që marrin pjesë në këtë konferencë. Edhe një herit më lejoni që ju dëshiroj që paqja, mëshira, bereqetet e Allahut ju përcjellin permanent. Ju falenderit. Falenderit, nderuar kryetar. E tani fjalën dua t'ia jap kryegjyshit të Bektashive, Haxhi Dede Edmond Brahimaj. Me emër të Zotit, mëshiruesin, mëshirbërësin. I nderuar Zoti kryetari i Komunitetit Musliman të Shqipërisë, Zoti Skënder Bruçaj, i nderuara Ministre e Kulturës Zonja Kumbaro, i nderuar Muftiu Kosovës Zotit Naim Tagava, i nderuar kryetari i Bashkisë Islame Maqedonisë, Zoti Sulejman Xhepi, i nderuar profesuesi Kishë Ortodokse Autokefale Shqiptare, i nderuari profesor doktor Ferdinand Gjana, të nderuar akademik, profesor doktor dashamirës, të nderuar organizator të kësaj konference. Është padyshim nder dhe kënaqësi e veçantë për mua të marr pjesë në këtë auditor kaq të nderuar për të përshëndetur në cilësinë e kryegjyshit botëror të Bektashive.
Zoti qoftë i kënaqur me përgjegjësinë dhe devocionin tuaj në udhën e përmbushjes së misionit tonë. Zani Naltë, organi i parë i Komunitetit Musliman Shqiptar, vjen në këtë jubileu të artë të tij, jo vetëm si evokim i traditës sonë muslimane, po edhe si një zë i veçantë që çdo musliman i trojave tona anëtare të kuptonte se të gjitha fetë tjellore kanë zbritur në tokë për të ngritur njeriu besimtar në qiejt e mëshirës finore, për ta qiruar nga gjërat e vdekshme të kësaj bote dhe për ta pajisur me cilësitë e mrekullueshme që fal besimi. Çdo njeri i ardhur këtë botë duhet parë si qelizë e parë e një shoqërie njerëzore dhe guri i rënë themeli në qytetërimin e sotëm, të djeshëm dhe të nesër. Unë besoj se gjithë pranishmit të sallë ndaj mendimin e përbashkët se besimi në Zot është një arritje e madhe e qytetërimit botëror, sepse tek e fundit ai ka qenë dhe mbetet për kujdesja më e bekuar në rregullimin e jetës shpirtërore dhe asaj fizike. Pa dashur të bëj komente se çfarë e ka sedërtuar këtë ide, më lejoni vetëm t'ju kujtoj fjalët e plotfuqishmit. O i tharë të librit, juve ju erdhi i dërguari ynë, që ju sqaron shumë prej atyre gjërave që fshini prej librit, ndërsa për shumë gjëra të tjera nuk ju jep sqarime. Juve ju erdhi nga Allahu dritë dhe libri i qartë. Me informacionet e rëndësishme të shkencës islame, sociologjisë, filozofisë, psikologjisë, historisë së moralit, të ndërtuar ai të natyrshëm me traditën e islamit shqiptar, Zani Naltë e ka bërë një shërbim të çmuar, jo vetëm besimtarë shqiptar, por edhe harmonisë të fetare, që kjo fe ka përcjellë në etapa shumë të vështira për historinë e kombit tonë. Në këtë kontekst, gjej rast të falenderoj udhëheqësit shpirtëror musliman të Shqipërisë, si drejtuesi i Zonit Naltë në këto 100 vjet, të cilët kontribuan përveç të tjerave edhe për të dhënë vendin e merituar në histori tarikateve ndryshme, këtij mozaiku të mrekullueshëm të Islamit. Sinqerisht të doja që kjo frymë tolerante të përcjellë edhe në ditën e sotme, në të mirë jo vetëm të besimit tradicional në vendin tonë, por edhe të zhvillimit të sotme fetare në botë. Qofshi dritë, Zoti na bekojë gjithë, amin. Faleminderit. Faleminderit, Mundi. Dhe tani fjalën jap rektorit të Universitetit Bedër, profesor doktor Fredian Gjana, i cili na ka hapur edhe dyert sot për organizimin e kësaj konference. Është kënaqësi në emër të universitetit të mirëpres një audiencë kaq të nderuar për një aktivitet kaq të rëndësishëm, i nderuar kryetari i Komunitetit Musliman të Shqipërisë, zoti Skënder Buçaj, e nderuar zonjë ministre Kumbaro, nderuar mufti i Republikës së Kosovës, kryetari i Bashkisë Islame të Maqedonisë, nderuar kryegjysh i gjyshatës botërore, nderuar përfaqësues i Kishës Ortodokse, nderuar zonja Mandaj, të nderuar dekan, profesor, prijës fetar, student, mirë se erdhët. Rreth 14 shekuj më parë, shpallja e Kuranit, librit të shenjtë, do të fillonte me fjalën lexo. Fillimi i zbritjes së librit të shenjtë me këtë fjalë është shumë domethënëse dhe e rëndësishme, jo vetëm për myslimanët, por gjithashtu për gjithë njerëzimin. Kjo fjalë tregon rëndësinë që feja islame jep dijes, që jep nxënjes, që jep edukimit. Në këtë rrjedhë do doja ta shikoj edhe sot këtë konferencë shkencore, pas afro një shekulli nga dalja e numrit të parë të revistës Zani Naltë. Fjala e parë patjetër do ishte një homazh, një nderim, një lutje, një kujtesë për të gjithë ato personalitete fetare e kombëtare që themeluan këtë revistë, që pati një gjatësi afro 2 dekada. Revista Zani Naltë është revista e parë e Komunitetit Musliman Shqiptar, e cila ishte një dallëndyshe në qiellin e kësaj publicistike, e cila themeluar në vitin 1923 shënoi nisjen e një tradite të bukur fetare dhe adetare. Ne vëmë re në faqen e kësaj reviste se është ulur koha pikërisht kur njeriu gjendej përballë krizës së identitetit, duke bërë të mundur kapërcimin e kësaj krize nëpërmjet forcës së besimit, vlerave shpirtërore dhe dijes. Karakteristike e përmbajtjes së kësaj reviste, siç u tha pak më parë, ishte binomi fe-ade, i cili do rezatonte në të gjithë numrat e saj si një diell i ngrohtë që jep shpresë, që jep jetë.
Në këtë revistë do të gjende vend të rëndësishëm lufta kundër ideologjisë komuniste dhe ateiste dhe krahas saj promovimi i vlerave dhe interesave kombëtare, të cilat do të ishin të lidhura ngushtë me përpjekjen për gjuhën, kulturën dhe traditat e identitetit kombëtar. Binomi në fjalë bëri të mundur që krahas aspektit fetaro-islam të ishin të pranishëm dhe i filozofik, moral, letrazh, sociologjik, palën më një anë trajtimin e problemeve shoqërore dhe arsimore, të marrëdhënieve shoqërore dhe familjare, zhvillimin e tolerancës ndërfetare në përputhje me normat dhe etikën islame dhe atë kombëtare. Kjo revistë ishte një nga instrumentet më të rëndësishme të asaj epoke për t'i dhënë zgjidhje dhe përgjigje të gjitha problematikave, vështirësive dhe sfidave që përballet shoqëria myslimane, po gjithashtu dhe feja islame. Sot, nëse do të bënim një paralelizëm në kushtet dhe vështirësitë e reja që po kalon bota dhe vendi ynë, myslimanët dhe gjithë njerëzit në gjithë hapësinë shqiptare po edhe të botërore, kemi gjithashtu një realitet ku kemi sfida, problematika të vështira për sa i përket të kuptuarit drejt dhe të jetuarit i drejt të islamit. Për këtë arsye, ashtu si një shekull më parë, kur intelektualët, klerikët, institucionet dhe instrumentet të tjera të asaj kohe, siç ishte revista Zani Naltë, u përpoqen për të gjetur zgjidhje problemeve, edhe sot të gjitha institucionet fetare, shtetërore, intelektualët dhe klerikët e besimeve dhe bindjeve të ndryshme, duhet të punojmë së bashku për të tejkaluar me sukses sfidat dhe vështirësitë që kjo kohë na sjell përpara. Universiteti Bedër ndihet pranë me revistën Zani Naltë, sidomos me misionin dhe me frymën e saj, të cilat kanë në themel të tyre dijen, edukimin e brezit të ri, me një vizion të qartë për të ardhmen dhe me objektiva konkrete, duke ofruar modele pozitive të ditëve të sotme në çdo fushë, paralelisht dhe pse jo me ato të shekullit më parë, siç ishte revista Zani Naltë. Duke mbyllur, shpreh një nderim dhe vlerësim dhe mirënjohje për drejtuesit e komunitetit mysliman, realizuesit e këtij botimi dhe patjetër të gjithë kontribuesit e kësaj konference, të cilët janë një provë për vlerën, për rëndësinë që kjo revistë ka patur dhe vazhdon të ketë. Ju falenderoj edhe një herë dhe mirë se erdhët. Faleminderit. Faleminderit, nderuar rektor. Tashmë Zani Naltë është një traditë që vazhdon dhe lexuesi shqiptar, kudo qoftë, për afër 4 vitesh, ka mundësinë të ndjek dhe lexoj revistën Zani Naltë, e rithemeluar nga komuniteti musliman i Shqipërisë me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë, si një revistë shkencore, duke lidhur kështu hallkën e zinxhirit të kputur dekada më parë, për të ndjekur kështu gjurmët e të parëve tanë, djedashës e adetar, gjurmë të sigurta që të çojnë në drejtim të dijes dhe zhvillimit intelektual fetar dhe kombëtar, me një redaksi akademikësh nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia. Gjithashtu, me rastin e botimit të kolanës Zani Naltë, ne shprehim nderimin, vlerësimin dhe mirënjohjen për drejtuesit e bashkëpunëtorët, për të gjithë ata që kanë kontribuar për krijimin, për hapjen e zhvillimin e publicistikës islame në gjuhën shqipe, si urojmë që organet e tanishme, kudo që votojnë në trevat shqiptare, të ndjekin traditën e krijuar e ta pasurojnë atë me arritje të reja për të mirën e të gjithë shoqërisë sonë. Duke ju falenderuar të gjithëve për pjesëmarrjen në seancën e hapjes, ju ftojmë në një koktejl dhe më pas le të ndjekim së bashku kumtesat mjaft interesante të studiuesve që do të mbajnë referimet e tyre në 2 seanca shkencore. Ju faleminderit.